të bëjmë gjithçka për t'i shkurtuar jetën këtij regjimi. Edi Rama, regjimi i ti duhet përmbysur një ditë më parë. Ju siguroj se Partia Demokratike nuk synon gjë tjetër, se opozita nuk ka qëllim tjetër përveç se të përmbys monizmin, të çlirojnë shqiptarët nga ky monizëm i egër, i shëmtuar, represiv, dhe t'i japë përgjigjen më të shpejtë së bashku me aleatët kësaj krize lubi që po përpin qenjën e shqiptarëve. Në këtë kontekst, ju garantoj se në aktet e para, pas përmbysjes të regjimit dhe votës lirë të shqiptarëve, do t'jetë dyfishimi rrogave.